Përshëndetje dashur nxënës. Tema për cilën do të flasim sot është fotosinteza. Çfarë do të arrijmë të mësojmë nëpërmjet kësaj teme mësimore? Ne do të arrijmë të kuptojmë rëndësinë e procesit të fotosintezës dhe se si zhvillohet procesi i fotosintezës. Konkretisht do të ndalemi pra të shpjegojmë reaksionin kimik të fotosintezës me fjalë dhe me formulat. Por njëkohësisht do të ndalemi dhe për të trajtuar rëndësinë e fotosintezës për jetën e gjallësave në rrugë toksor. Më pas, do të mundohemi të bëjmë një krahasim midis procesit të fotosintezës dhe procesit të frymarrjes qelizore. Atëherë, konceptet dhe kyçe dhe shprehi do trajtojmë në temën sot janë konceptet fotosintezë, fazë dritore, fazë jodritore, reaksion egzotermik dhe reaksion endotermik. Le të fillojmë pa humbur kohë dhe të shpjegojmë se çfarë është fotosinteza. Fotosinteza, nga vetë fjala fotos, dritë dhe sintezis krijoj, është procesi gjatë të cilit bimët përdorin ujin e dritën e diellit dhe dioksidin e karbonit për të siguruar ose prodhuar ushqimin që u nevojitet për rritje dhe zhvillim dhe shliruar në atmosferë oksigjenin si produkt ose mbetje të reakcionit, por që ka një rol shumë të rëndësishëm për jetën e gjallësave në rrugën toksor. Le ta shohim konkretisht se cilët janë disa nga aspektet ku duhet të ndalemi. Fotosinteza, siç kundër e përmendëm si proces, pra kërkon dioksid karboni, ujë dhe nënveprimin e energjisë diellore, prodhon glukozën dhe oksigjenin. Të trajtuar me simbolika, ujë H2O plus CO2 në prodhon C6H12O6 që është formula e sheqerit glukozë dhe në shliron si mbetje oksigjenin, shigjeta si për të regon që shlirohet në atmosferë. Fotosinteza zhvillohet në dy faza, në fazën në dritë dhe në fazën në errësirë. Organeli bimor i cili shërben për të kryer procesin e fotosintezës, pra ka këtë funksion, është pikërisht kloroplasti. Kloroplastet përmbajnë pigmentin klorofil, një pigment që tashmë ju jeni njohur në mësimet e mbarshme, është me ngjyrë të gjelbërt dhe shërben për të kapur pikërisht energjinë diellore. Faza në dritë ndodh në atë pjesë të kloroplastit që ne quajmë tilakoide, ndërsa faza në errësirë ndodh në stromën e kloroplastit, pra selia e reaksioneve ose vendi ku zhvillohen reaksionet. Për reaksionet dhe proceset që ndodhin në këto dy pjesë të kloroplastit, ju do të flisni më gjerësisht në klasat më lartë. Pra për temën e sotme, ne duhet të mësojmë fazat në cilat zhvillohet fotosinteza dhe pjesët e kloroplastit ku zhvillohet ajo, si dhe reakcionin si kundër i përmendëm që në fillim të orës së mësimit, pra si pika kyçe të temës. Ne do të ndalemi për të trajtuar pak dy konceptet kyç që unë i kam përmendur, reakcionin egzotermik dhe reakcionin endotermik. Ky lloj kategorizimi ose shpjegimi është i domosdoshëm për të kuptuar se çfarë lloj reaksioni është reaksioni i fotosintezës. Pra nëse ne ishim të vëmendshëm pak më parë, ne përmendëm që gjatë reaksionit të fotosintezës, energjia diellore thithej, pra absorbohej, për të hyrë në reakcion dhe për të prodhuar molekula e glukozës. Pra të gjitha ato reaksione të cilat shoqërohen me thithje energjie, do të quhen reaksione endotermike, pra endo do të thotë brenda, pra betimen, fusë në reakcion ose përfshi. Ndërsa të gjitha ato reakcione që do të shoqërohen me shlirim zehtësie, janë reakcione egzotermike. Ku e hasim reakcionin egzotermik dhe reakcionin endotermik tek përbërja e një bime ose në organizmin bimor? Bimët ashtu si kurse të gjitha gjallësat e tjera, përveç procesit të fotosintezës që është karakteristik vetë me gjallësave bimore, zhvillojnë edhe frymarrjen qelizore. Frymarrjen qelizore e zhvillojnë të gjitha gjallësat shtazore në rrugën toksor. Dhe kjo është një pjesë që për të funksionuar një organizëm i nevojitet që të furnizojë organizmin me oksigjen. Pra, oksigjenin që bimët e prodhojnë si mbetje të reakcionit të fotosintezës, gjallësat e përdorin për kryerjen e procesit të frymarrjes qelizore. Por lidhje ka kjo me reaksionin egzotermik apo me reaksionin endotermik? Frymarrja qelizore është proces i kundërt me
fotosintezën. Pra në qovë se gjatë fotosintezës nevojitet dioksid karboni, ujë dhe energji për të prodhuar glukozë dhe oksigen, për të kryer frymarrja qelizore, kujdes aerobe, sepse disa gjalesa një qelizore kryen edhe frymarrje anaerobe, ose në munges të oksigenin e pranit të dioksidit dhe karbonit. Nevojitet pra glukoz, oksigen si substanca filestare ose lënd filestare të reakcionit, se tashmë ne jemi në klasën e 9 dhe njohim konceptin substanca po reakcion, ose substanca filestare që ju në reakcion. Pra nevojitet dioksid karbon, sheqer glukoz dhe oksigen për të prodhuar dioksid karboni, uj dhe energji. Pra, gjatë reakcionit të frymarrjes qelizore, si që shohim, shlirohet energji. Pikërisht pse shlirohet energji, këto tipe reakcione që shoqërohen me shlirime të energjisë ose të nxehtësisë, do të quhen reakcione ekzotermike. Dhe frymëmarrja qelizore është një reakcion ekzotermik, ndërsa fotosinteza është një reakcion endotermik. E përmbledhim së bashku. Për të kryer frymëmarrja qelizore, gjallësat kanë nevojë për sheqerin, glukozë dhe oksigen në qelizat e tyre, për të prodhuar dioksid karboni, ujë dhe energji. Ndërsa për të kryer procesin e fotosintezës, bimët kanë nevojë për energji diellore, ujë, dioksid karboni dhe prodhojnë sheqerin, glukozë dhe shlirojnë oksigen. Kjo është ndërvarësia që ekziston midis tyre dy reaksioneve ose këtyre dy proceseve shumë të rëndësishme tek këto gjallësa. Pra, nëse nuk do të ekzistonte fotosinteza, e cila do të nxirrte produkte, glukozën dhe oksigjenin, atëherë do të ishte shumë e vështirë për të zhvilluar jeta e gjallësave në tokë, pasi nuk do të kishte oksigjen dhe nuk do të prodhoi lënda organike. Ju keni trajtuar më herët në klasat paraardhëse që bimët janë organizma autotrof. Pra, auto do të thot vetë dhe trofe ushqim. Pra, që lëndën ushqimore e prodhojnë vetë. Ndërsa, gjallësat e tjera në zinxhirin ushqimor janë gjallësa heterotrofe, hetero i ndryshëm dhe trofe ushqim. Pra, ushqimin e tyre, pra përdorin disa menu ushqimore, disa produkte ushqimore, për e marrin të gatshëm të krijuar nga halkat paraardhëse. Në rastin konkret, gjallësat që prodhojnë ushqimin toksor janë organizmat bimor. Pra, një zinxhir ushqimor fillon gjithmonë me një organizëm bimor, i cili mund të jetë ujor, por mund të jetë edhe toksor. Nëse jemi në një organizëm ujor ose në ekosisteme ujore, atyre kemi të bëjmë me algat ose fitoplanktonit që janë halka e parë e zinxhirit ushqimor. Në qoftë se kemi të bëjmë me një ekosistem toksor dhe me një organizëm ose një gjallëz që jeton në ekosisteme toksore, aty do të fillojmë bimët dhe produktet e tyre bimore, sepse disa gjallëza përdorin nektarin, disa përdorin farën, disa përdorin gjethen ose pjesë të caktuara të bimës. Pra, të dashur fëmijë, nëpërmjet shpjegimit që bëm mbi fotosintezën dhe krahasimit që bëm dhe me frymarrjen qelizore, koncept që e keni marrë dhe më përpara në biologji, u munduam që të përcjellim konceptet e përgjithësuara rreth fotosintezës. Pra, edhe një herë, është procesi gjatë të cilës bimët arrin të krijojnë lëndën organike dhe të prodhojnë oksigjenin si mbetje nën veprimin e dioksid karbonit që bimët e marrin nga ajri nëpërmjet gjethes, të ujit që bimët e thithin nga nën toka nëpërmjet rrënjëve dhe energjisë diellore që vjen nga dielli. Në këtë mënyrë për të provuar se si ndikojnë këto faktor, pra elementet që ne thamë, dioksid karboni dhe ujë dhe energjia diellore, me njëherë, për temën tonë mësimore, shndërohen në faktor. Pra, nëse ne duam të kryejmë një eksperiment, sepse natyrshëm mund të mos bindemi që ky proces ekziston. Mirë po, ne çdo ditë kemi pranë fenomenin natyror, gjatë të cilit ne mund të mbjellim një filiz apo një farë dhe ta shohim që zhvillohet dhe bëhet një organizëm i rritur. Pra, fakti që ne shohim dhe prekim nga afër rritjen e një organizmi, ne shohim ose kuptojmë që në trupin e tij apo të saj janë duke u zhvilluar procese biologjike, një prej cilëve është rritja. Dhe organizmat për të rritur kanë nevojë për lëndë ushqyese dhe për oksigjen që qeliza të arrin të kryejnë proceset e tyre jetësore. Kryeni një eksperiment të thjeshtë,
Regjistroni matje dhe matje tuaja ndahini me shokët e klasës dhe shoqet dhe me mësuesen. Si mund të kryejmë ne një eksperiment të thjesht praktik për të bindur në kushtet shtëpiake apo në kushtet e klasës tonë për të kuptuar nga afër fenomenet. Atëre, në rastin tonë është shumë e rëndësishme që kur kryejmë një eksperiment për të prodhuar ose për të matur pra fotosintezën dhe për të parë që fotosinteza prodhon lëndën ushqyese e cila nevojitet për të rritur bima si organizëm dhe pasaj për të transferuar se ne mund të marrë një produkt bimor ta konsumojmë, jemi në çdo kohë të vitit. Ne do të masim njërin prej faktorëve. Nuk duhet të gabojmë që të masim të tri faktorët paralelisht, pra në të njëjtën kohë. Pra për shembull, nëse duam të masim ndikimin e dritës së diellit, ne duhet që të mbjellim ose të mbjellim dy fara ose dy bim, nëse duhet ta masim eksperimentin nga fara që nga fara. Nëse do marrim dy bim dhe njërin ta mbajmë në dritë dhe tjetrën ta mbajmë në brendësitë të dhomës në errësir. Kujdes, duhet të jenë bim dritdashëse, pra që rriten energjinë e diellit që të masni ndikimin e energjisë diellore, sepse mund të jenë dhe bim që zhvillohen në mjedisin e dhomës normalisht. Pra duhet të kemi kujdes në mbajtjen e variablave të pandryshuara në mënyrë që ne të kuptojmë pra ndikimin e një faktori në procesin e fotosintezës. Pra do të bëjmë shumë kujdes që nëse duam të masim energjinë diellore, ne do ta fusim bimën në një vend të errët ose mund të krijojmë një kuti kartoni dhe ta vendosim në brendësitë të saj ku të jetë e izoluar nga veprimi i energjisë diellore. Dhe një bim tjetër ne mund ta mbajmë në dritën e diellit. Duhet të bëjmë kujdes që të dyja bimët duhet të ujisim në të njëjtën mënyrë, pavarësisht se njërin e kemi në dritë dhe njërin tjetrën e kemi në errësirë. Pra, faktori ujë në rastin ton nuk duhet të ndryshoj, sepse faktori që ne po ndryshojmë për të matur sa ndikon ai mbi zhvillimin e një gjallëse është faktori dritë. Nëse ne duam të masim faktorin ujë, të kryejmë një eksperiment tjetër dhe ne do ta specifikojmë në kërkesë dhe mund të ngrejmë një hipotezë dhe mund të ngrejmë një pyetje kërkimore, për shembull hipoteza jon mund të jetë: bimët mund të zhvillohen pa ujë ose mund të merrni një bim në shtëpinë tuaj, ta etiketoni me emrin që ajo ka, për shembull bima e mllagës jeton pa ujë. Atëherë pyetja që ne mund të ngrejmë është: a ndikon uji në zhvillimin e bimës së mllagës? Ose nëse bimën e mllagës do ta lëm pa ujitur, a do të zhvillohet ajo normalisht? Pra, ngrejmë disa pyetje të tilla të thjeshta që ne na vënë në rolin e një kërkuesi për të matur faktorët. Dhe praktikisht, kur ne duhet të kryejmë ose të masim ndikimin e ujit, ne duhet që bimët t'i kemi në kushte drite, pra në dritë që të dyja bimët. Do të ndryshojmë variablen nga çfarë trajtuam në fillim. Pra të dyja bimët vendosen në dritë, por njëra prej tyre ujitet normalisht, tjetra nuk ujitet. Për të parë se si është ndikimi i ujit në jetën e organizmave bimor. Pra, nëpërmjet tyre eksperimenteve të thjeshta, ju mund të regjistroni, të bëni matje dhe të shikoni madje edhe sa ditë mund të zgjas një bim, të jetojë një bim pa ujë, pra sa i duhet. Kryeni matjet, regjistrojeni në një tabelë dhe ndajeni me shokët dhe shoqet tuaja. Bëni kujdes, sikundër e theksova, që variablat duhet të mbahen të pandryshuarat. Pastaj në të njëjtën mënyrë ju mund të masni edhe praninë e oksigjenit që mund të dalë si mbeti apo të sheqerit glukozë, kur mund të shikoni që bima do të zhvillohet dhe mund të prodhojë dhe produktet e saj bimore. Kërkimin shkencor e keni për detyrë kërkimore për të ndarë me shokët dhe shoqet tuaja, pse jo të bëhet pjesë edhe e vlerësimit tuaj në portofol, si një projekt i zhvilluar nga ju, bazuar në fakte reale. Duke falenderuar që ishim bashkë, miru dëgjofshim në mësimet e tjera.